Përshëndetje Klevis. Përshëndetje, mi mbrëmë të gjithë. Uqrit janë zgjuar, kanë muajin e tyre? Uqrit zgjuar kanë qenë gjithmonë, sepse ne kjo vitore na kthen përsëri në momentet e mira, siç e nisëm kampionatin. Po? Po varësisht disa rezultateve jo të mira në ndeshjet më përpara, por besoj se me këtë ndeshje do rikthehemi ashtu siç e kemi nisur dhe kampionatin me fitore. E kuptoj. E kush pozicioni jot ideal në fushë që ndihesh vërtet mirë? Po pozicioni natyral është mbrojtës i majtë. Mbrojtës i majtë. E kuptoj. Çfarë feste kishte sot në dhomat e zhveshjes për se pa shumë të karikuar Skënderbeun. Kishte një hetje, uri, kishte dëshirë, luante, vraponte, edhe kur ishte në avantazh donte të shënonte. Për ne, çdo ndeshje është ndeshje radhe, se kupton, por vetë fakti Tirana të motivon si ndeshje dhe normalisht kemi arritur të bëjmë një fitore shumë të madhe sot. Ka ndryshim kur luan në një stadion tjetër dhe në Air Albania, vetë lojtari motivohet më shumë për të pasur një ndeshje më të mirë, një reklam më të mirë, tjetë ai që ta shijoj. Ç'a të bën si lojtar një stadion i tillë? Nuk diskutohet, sidomos që është dhe stadiumi kombëtar, është një motivim dyfishmi i madh për ne, futbolistat. Okej. Cili është synimi i këtij Skënderbeu? Po, synimi është pak shpejt për të folur, po ne e marrim çdo ndeshje si ndeshje të radhës, sepse të gjithë e dinë që Skënderbeu është Skënderbeu dhe kjo fanel peshon shumë. E për ne besoj se objektivi është vetëm ndeshja e radhës dhe shpresoj që të bëjmë sa më mirë në ndeshjet e radhës. Okej, kush ishte sekreti sot i kësaj ndeshje? Se e gjetë dhe deklaratat e trajnerit Amataj, na goditi Skënderbeu. Bë diçka, ishte një lloj kurthi ose një taktik, nuk e di ç'a ndodhi. Në fakt, ne që në fillim të lojës kemi hyrë me një agresivitet të lartë në lojë dhe kjo na bëri që ta fitonim në ndeshjen sot. Për të gjithë shunat, i falenderoj të gjithë shunat me radhë, sepse kemi bërë një ndeshje mjaftë mirë, pavarësisht se kemi pësuar gol, por kemi hyrë me një motivim shumë të lartë sot. E kuptoj. Ju keni luajtur 3 vitet e Tomori, është viti i parë në Superligë. Po, është viti i parë kam këtë vit. Ju ku keni dalë si futbollist? Po, tek mosha të Skënderbeu, gjithmonë, është atë qi vogël, domethënë, çun moshën e vogël. Je korçar. Po. Por të Tomori ke vajtur vetëm për të marrë eksperiencën e dur dhe natyrisht gjithmonë ke pas mendjen që të kthesh te Skënderbeu. Normal, nuk ka si kimi në shtëpi për një futbollist gjithmonë, është ndjenja më e bukur. E kuptoj. Zhupa ka në një pyetje për... Jo, unë do t'i bëjë një pyetje tjetër, shaqes që a i tha shumë mirë që agresiviteti, por në pikpamje fizike si e ndjet veten ju? Po, ne besoj se gjendja fizike nuk na mungon si ekip, se ne jemi me një moshë mesatare, domethënë të re, dhe kjo ka të bëjë se ne përgatitemi shumë mirë dhe në stërvitje dhe besoj se gjendja fizike te ne është mjaft e mirë. E treguam vetë ndeshja sot. Shaqje, janë 3 futbollistë ekipit U21 Shpresa me Alban Bushin, cilët premtojnë për të ardhmen. Ka gjakterit e Skënderbeu brenda? Po, thash, jemi një ekip me mosh mesatare të vogël dhe besoj se të gjithë po marim eksperiencën e dur, na bën mirë të rritemi si futbolista për më lart akoma. E kuptoj. Qa ju e flet me trajnerin serb? Shqip. Profesori mundohet shumë, po e di shqipe mirë. Në njerë shqip dhe anglisht, po shqipen e ka përmirësuar shumë. E ka përmirësuar. Ti vetë që ke Azer Xhevap nga jua, vazhdojnë i shkollë? Vetë? Po, vetë. Përveç futbolit, studion? Po, jam tani në universitetin për këto të sport. Për sportet? Po, sa intervista kjo dhe nëse të shikoj shumë okej në intervist? Shikoj që lunë majtas, djathas, para, mbrapa? Disa, po së tjeshtë është vetë natyra kështu. Ka një pytje më si Dalipi, gazetari. Mi mbrëmë. Pas kësaj fitore, me ndoni se ujqë fitore nga strofka. Thash, kjo fitore në bën të ndihemi shumë mirë, më si moralisht, të gjithë shunave dhe shpresoj që të marim vetëm rezultatet të mira. Kjo është e gjithë. E kuptaj.
E kishe të vështirë sot me Agjiu? Pa, ishte një duel i vështirë, se Agjiu letari mi i shpejt edhe besoj se ka qenë duel interesant sot. Pse duhet t'jesh në Korçë tani në janar? Më thoj tre arsye pse duhet të vit dikush nga Tirana në Korçë. Për të borën, për shytetin dhe normal për Skënderbeu. Je i madh, nuk hoqe arsye në sportit. Të përshëndes shoqe dhe urime në karrierën tuaj së bashku me ekipin e Skënderbeut. Shumë faleminderit. Okej, Klevis, do jemi sërish në lidhje tjera dhe intervista interesante.